hast Frau Buran gespielt? Oho! Josko! Alla spasta! De. Palmate via Macalina Macarena. Palmate via Macalina Macarena. Palmate via Macalina Macarena. E Macarena! Nime e pajtis. A ki qenë ma shumë e konën bukur, a budalit? Budalit? E bukuria Hamdi është kalimtore. Mirë dhe ki pajtis. A jena këtë më shokën të e në Fajikon. Fajik, që ka përmë ndonë për kongën e medës për rogovën që e ka bo? Përboa ka posë po, shumë ka posë në për këtë zirë, në për kanë kënu në për desë po, e se të është për ko po, e. Tash për të të me gnu e bërë më gnu, e se a një pa, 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 fa kongë, e se shumë kom kojtë, kom kojtë. Hamdia, me pajtese, e kom zatit nëllë. Kërë, Hamdia? E shë nëllë? Se se do të në zoni fanë, e se s'holi dhe s'holi dhe. Shëm jem si, a? E dhe të. Shia je mirë. A, bujna në duet, bash. Pra dueta? O, në me këto. Pse më jë? Po, në ti mundet mi bua tablet, më kohë. Oj, pajtës, hajtë të këshu shumë. Hajtës, lërgo. Hajtë. E pësë më këshu gru? Ku, ku lume të i martu, ma.